kam përshtypjen, nuk e di se si, po perceptimin paktën yni është që Kosova, ose shoqëria e Kosovës, dal nga dal ka filluar të harroj pak, ose nuk po i kushton vëmendje dur, le themi, UÇK-s, kontributit që ka dhënë UÇK-ja. UÇK-ja është faktori determinues i brendshëm i pavarësisë Kosovës. Dhe kjo duhet theksuar. Nuk është as Ibrahim Rugova, as Albin Kurti. Kjo kam përshtypjen dal nga dal, duket sikur Kosova ka qenë e pavarur 100 vjetë. Jo, nuk është ashtu. Kishim një Kosovë pushtuar, kishim një ushtri që u bë faktor, dhe nëse do ishte sot UÇK-ja, nëse nuk do ishte krijuar UÇK-ja, Kosova me shumë gjasa do kishte statusin e vojvodinës, pra do ishte brenda Serbisë. Prandaj them që politika e Kosovës, por edhe shoqëria, e kam këtë perceptim, ndoshta gabohem, nuk e di koloneli, nuk e di sa i ka kontakt me Kosovën, duket se e ka harruar këtë moment. Ky ka qenë një faktor i rëndësishëm, Shqipëria ka qenë një faktor i rëndësishëm, qeveria e kohës, institucionet e kohës, vitet 97, 98, 99, 2000. Harresën i referohemi së tepër qytetarëve, shoqërisë apo të politikës? Edhe shoqërisë, unë e shoh si shqetësim këtë. UÇK-ja është fakti që nuk ka debate, madje edhe ngrihet dhe pretendime në Kosovë për kombë kosovare, gjëra të natyre, kështu që këto janë momente delikate që shoqëria e Kosovës duhet reflektojë.